po duhet e pushimin e bukës, me shfrytzu, mi barë thmin, mi qunë shkoll. Na i nën halë, nuk e di si do t'ja bëjmë. Në kompani të shkoj një shtinë edhe që të tratë muan ku, për faqë që të zezë, ta zotë i marroftë. Shumë është t'jullë. Jemi në fshatin Rezin të komunës së Gjakovës. Banorët e këtij fshati në redaksin tonë kanë paraqit dy probleme. Njëri është me rrugën e cila është ndërtuar qysh në vitin 2010 dhe që nga atëherë nuk është prekur më. Ata po kanë vështirësi në tekalimin e rrugës pasi që ajo është dëmtuar. Këta banorë mua më thanë që gati çdo vit bëjnë kërkesë në komunë për ndërtimin e kësaj rruge. Unë kam siguruar edhe një dokument, të cilin e ka lëshuar domethënë komuna e Gjakovës. Pasi e ka planuar domethënë kërkesën e këtyre banorëve ku thuhet në përgjigjen e komunës thuhet që numri i projekteve për realizimin e kërkesave në rrugë infrastrukturë është jashtëzakonisht i madh krahasuar me buxhetin që kanë në dispozicion. Pra, tutje përgjigja vazhdon se varësisht nga buxheti që kanë do të angazhohen edhe për realizimin e të gjitha projekteve tjera. Problemi tjetër që këta banorë kanë adresuar te na është për fëmijët e tyre, pra janë diku 12-13 nxënës, pra në këtë fshat, të cilët detyruhen në mënyrë vetanake të shkojnë në shkolla për afër 11 kilometra. Ne do të shkojmë në komunë në detyri të arsimit që të marrim përgjigje për këto dy problematika. Holli këtyre banorëve është kja rrugë që është truar në vitin 2010. Edhe mëna 2 vite ka filluar çamja, kemi bën kërkesa vite pas vite, për riparim, asë kush s'ka intervenu. Na e kemi problem edhe e transportin e fëmijëve, për shkak që si është ndërprerë tenderi, ne nuk kanë bajt deri në, do më thonë, vitin e kalumë në gjysmën vitorin e parë, gjysmën vitorin e dytë nuk nuk kanë bajt fëmija. Ashtë ndërprerë kontrata, edhe mas nej, jo është palë tender, jo për shtyjë tender, rëtë nashtë gjurë një gjysmën vitorin vitit kalumë, këtë vit s'ka të startu hiq, do më thonë, po duhet me bartë, po duhet me lonë punën, unë për shemë punëj, jam maradhone punën, po duhet e pushimin e bukës, me shfrytzu, mi bartë thmin, mi qunë shkollë, një pika për dy vetë, që këtë edhe për rrezikona në komunikacion. Unë ishej tri herë në ditë, ishej thmin, ne i marë, që në 7 mëngjesit ishej, duhet një mëjet më shku me e marë, në do mëjet më shku apet, mbrëmë apet në ora 5, apet më shku me i marë, na i nën halë, nuk e di si do t'ja bëjmë. Fëmijën e vllaut i kam qështu, ai po i bëhet natat e prompt, herë gruja, edhe herë nana ty, herë baba ty. Edhe në kohë, do t'me lënë punën, ai po nën ka pak privat, po duhet me shku me kërë me i qëfë minë dhe qështu. E tash jemi në objektin e komunës e Gjakovës, fatkesish kryetari kësaj komune, Ardian Gjini, nuk qenjë ka në komunë, për që po e prisim dikënd prej kabinetit të ti. Për momentin, sa është në zonë në vajë, po kryetari në kohë të zdeve në komunë. Kryetari fulla në vajëve. A fulla në vajëve. E kryetari në ta shukat atë në vështë të kabinetit të të fjatë. Drejtori jo, dikush për kabinetit nuk na folje, tash jam duru provu me marrë në telefon për punën e rrugve, shkëmbim Kastratin, që nga drejtor i infrastrukturës, e që po shpresoj që më përgjigjen telefon, edhe më pas shkojna edhe të drejtoria arsimin, për punën e qatën e nxancave, që shola halon nuk ju ka mushmenja me lanë shkollën krejtë, se s'kanë që ka me shku. Drejtori nuk u ma qelë telefonin, shkëmbimi, po provoj edhe njëherë, nëse ju atër më stankohen mëre që nuk pëmarëm verzionin e këtynës. Drejtori i infrastrukturës nuk po ma hapë telefonin. Hajde bashkë po shkojnë edhe të drejtoria arsimit edhe me marë përgjigje për punën e nxancave. Dere sa jemi duke e pritë drejtorishën në randa Kumanova Baci, unë pëmaj dere, se nuk jemi qka me bakë që në ka në takim me palë edhe nuk e di e kam një përshtypje që kur përshkojnë gazetarët në për institucione, pju kap një fakt panikë, ashtu, po janë njësim po vlojnë njërës në institucione. Po, në veç ku marrë me lukë një përgjigje, ku gjo ma shumë. Komuna ka detyrë, vetëm që ka konkurs, e kompanit e kanë për detyrë nësë me bo krenë për realizuar. Mi në thonë kompanive me bo me konkuru aty në atë linje vritën, kompanive tjera. Edhe me bo më në pëllë, a u kanë thirë këtu në Prishtinë kompanit. Dhe kompanit shkoj një shtinë edhe që të tratë muan ku, për faqë që të zezë, ta zotë i marroftë. Kompanit që konkurojnë, qëllimisht, e dështojnë. Pse? Ta që ne bojmë planifikimi 10.500 euro, a i konkurën 12.000, veç me dështu që herën e dytë na me dhonë prapë parë ma shumë. Ma shumë parë për me dhonë, ja. E që sa jenë pa transport
administratorit. Problemi qëndron tek procedurat të konkurimit të dështuara në mungesë të konkurrencës. Mm-hmm. Shembull konkret, kur kemi hapur ne tenderin që në muajin janar 2023 për të konkuruar, do më thënë, për të përgatitur për administrator, mm-hmm. për vitin shkollor 23-24, i kemi hapur gjithsej 52 linja të transportit për bartjen e nxënësve. Herën e parë kanë fituar 35 linja. Kemi vazhduar me rishpallje. Në rishpallje për çudi tek linja e shifni edhe ju këtu është bartja e nxënësve Rezin Mustafa Bakri dhe Anastjeltas nuk ka konkuruar asnjë firmë. Dhe në momentin që asnjë firmë nuk konkuron, procedurat e tendrit dështojnë, sepse tendri duhet ripërsëritet dhe komuna ka vetëm një detyrë, të shpall tendrin, të bëjë ftesë publike për të konkuruar firmat e caktuara në mënyrë që të bëjmë një kontratë për bartjen e nxënësve. Kur kemi shpallë tendrin herën e parë, kemi ofertuar 10.500 euro arsye se është rrit nafta edhe jemi të vetëdijshëm dhe ka shkuar në 42 euro. Dita, pagesa ditore. Edhe aty nuk ka konkuruar askush. Kemi vazhdu me rishpalljen herën e tretë me 25 euro dhe as 23 euro më falni. 23 euro në vlerën 10.575 euro, prapë s'ka konkuru askush në këtë linje. Sigurisht që du t'i futimi prapë ritenderimit me ofertë serioze. Hajde me qmim atë lartë. Me qmim, nuk, në qmimin nuk mund të arritim, ato mjetët planifikun, ato janë. Mm-hmm. Pa, rritet mundësisht, është rritur 2-3 herë të shmimi i pagesë një dorë. Në përpara, cila kompani i ka bartë të fëmi? E, i ka bartur, po në vazhdimësi i ka bartur e kremi turs. Ku po më ndonë se qëndron probleme? Tash, ne nuk mund të behemi tash profetet a dim se ku është. Po, dyshime ka që firmat e transportit, do më hanë biznesi sot ka vetëm një qëllim. Objektivi biznesi të fitimi sa më i madhë. Fatë këtësisht, ata që penalizohen janë fëmit, dhe ne jemi në pozitë shumë disfavorshme. Prindrit dhe fëmijët mendojnë që drejtori i arsimit është edhe komuna, faktikisht janë fajtor, faktikisht ne tre herë kemi shpallë, prap do të rishpallim, fajtor nuk jemi. Kontratën e fundit, për bartin e pikërisht të atyre nxënësave, ka pas kompania e Kremit Tërës, pra për 180 ditë, ne po provojmë e thirë dikënd prej kompanisë në telefon, edhe me marrë një përgjigje se pse nuk po konkurojnë, apo mendojnë që çmimi që po ofron DGA-ja është i ulët, edhe cilë është çmimi që ata propozojnë. Alo, përshëndetje. Apo flas me e Kremi Tors dikën? Po vet. Unë jam Leonora Koluga, jam gazetare në Nacionale, a mos fut pengoj. Po të... Pak pupun, ku dishka gjeta? Pa i pove mu dash një përgjigje prej anës tonë, prej anës juj, prej anës kompanis juj, për bartjen e këtyn e nxënësave të fshatit Rezin. Rezin. Po? Edhe, pra, prej një shtatorit, nuk ishen, do më thonë, nuk ish kush me i qunë në shkollë. E herën e fundit, kompania juj kishen që i kish bartë nxënës, e ka posë kontratën për 180 ditë. Edhe tash, DGA-ja është disa herë të e hapë të ndirin, për që nuk pa aplikon as një kompani dhe as jo. Apo konsideroni që të shmimi që pa ofrën DGA-ja është i ullët, ose a keni... Shumë është i ullët. Ekstrem. Pra, ju nuk pa... Gjdo sene ka fojnë DGA-ja. Gjdo sene ka fojnë DGA-ja, për thonja? Gjdo sene ka. Pse konsideroni që i ka fojnë drejtëri arsimit? Pse konsideroni ti tash të sëdit, sa për të edin... Për shemë një kilometër, që shkon një shmim diku 22 kilometra, mm-hmm. diferencë, në 58 i një të shmim. Mm-hmm. A, jenë shumë gjithë sanë komplet, me 20-30 shmim ditur, pi as adëmon, as derivatet nuk i më bëllon, ku të dhe sheja, ku më pëntori. Mm-hmm. Nuk kemi shmune me përbalu. E, në këtë rast, faji... Po hedhët e DGA-ja i hedhë fajnë të kompanit, fëmit kanë metë, do më thonë, pa shku në shkollë, nuk kanë autobus, fëmit për i dërgënë në shkollë kush pa mundët. Qysh me zgjidhë këtë problem? Urej që të bëhet zgjidhë sa ma shpetë, sepse është e pëdhimshme, në vitin 2023, një fëmi mës me pasë qysh me shku në shkollë.